Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve, zonja e zotrinj. Mirë se erdhët sërish në teatrin ton të dashurisë. E nuk mund ta fillojmë ndryshe këtë natë, dashur miq, veçse me urimin shumë të bukur për të gjithë ju, për të gëzuar ditën e lëvizjes së lirë, për të shkuar të lumtur, të qetë, pa kokçarjen e vizave drejt fëmijëve, drejt miqve, drejt të dashurve tuaj të zemrës. E po prezantoj pa humbur kohë çiftin e parë, miq të dashur. Ajo është një artiste e madhe e skenës dhe humorit shqiptar. Në krahë të saj, ka një mjek. Çfarë i ka lidhur këto dy profesione dhe këto dy personalitete? Ndjekim klipin më parë dhe vijojmë programin në studio. Ajo nuk ishte dashuri me shikim të parë. Madje nuk ishte as pritshmërinë që kanë dashuritë që lindin në shkollë apo diku tjetër, kur dy të rinj shikohen apo takohen për herë të parë. Por e sigurt është dhe tashmë edhe konfirmuar madje, që aktoria e suksesshme e estradës së Durrësit, Aishe Stari, sapo të shkonte me rekomandim tek mjeku, do të shëronte zemrën e saj për jetë. Madje nuk do të ndahej më prej tij për asnjë çast, e do të jetonte lumturisht me të gjatë, shumë gjatë. Zonja e zotrinj, Aishe Stari dhe Fehmia Golli. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në histori dashurie. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetëm. Për mua është personalisht nderi madh që një aktore që e kam adhuruar nga shtëpia, nga ekrani vogël i TVSH-s kur kam qenë vogël, e kam sot këtu kaq afër dhe po aq të bukur dhe aq gazmore dhe me aq shumë energji sa atyre kur unë ju shijoja nga ekrani, zonja Aishe. Faleminderit shumë për gjithë këto fjalë të bukura që po më jepni qysh në fillim të emisionit, të këtij emisioni që ka një titull shumë interesant, Histori dashurie, një titull shumë provokues që do s'do të bën që ti jesh i kujdesshëm ta ndjekësh. Se në përgjithësi vetë dashuria është diçka e bukur, diçka e ngroftë. Dhe edhe libur po ta shohësh në bibliotekë si titull Histori dashurie të ngacmon ajo interesi për ta marrë librin e për ta lexuar. Se vetë dashuria është diçka e bukur. Në thelbin e saj duhet të jetë harmonia. Harmonia është thelbi i bukurisë, kështu që ju falenderojmë që na keni ftuar në këtë emision të bukur. Kënaqësia është totalisht e jona dhe fillojmë më një herë se me falënderimin nuk do mbarojmë në deri nesër në mëngjes. Fillojmë me historinë tuaj që nga momenti që ajo daton e me etapat që e kanë ndjekur këtë ecuri dhe deri në ditët që jetojmë sot. Tashi për ta ndihmuar një çik fëmijën, po e nisun. Ju vërtet e keni histori dashurie, po njohja jo nuk është dashuria. Ka qenë me rekomandim, me gjithatë brënda këti rekomandimit, si duket ishte rezervu një dashurie e madhe. Sa bukur. Kështu që këte thash sa për hyrje, se ndosha presin teleshikusit, të dëgjojnë ku jemi taku, ku si jemi taku. Fëmiu sigurisht që më ka njoftë, më ke njoftë më shëmi? Pa tjetër. E bukur. Si spektator. Të adhuron të nga ekrani. E dëgjuar ishe, ishe në tërë Shqipërinë, edhe unë e një jetë. Edhe si spektator, edhe para se të tjenë spektator, këshim dëgjuar për... Për shkopi kur ishë unë, parë se të vinë Durrës, edhe ndofta edhe e kam pa në një qëfatje
të estradës Durrësit në Peshkopi. Sa për të ndigjuo, sigurisht, ashtu si që ishe ndigjuo në gjithë Shqipërinë dhe unë e gjithë që ishe starinë. Po mirë, kur më njifë që kështë të kishë të nga të smunë, i gjë ke unë. Po, kur erdi... Pak të në këmë shqipë që në kërë. Kur erdi puna me trokit në derta, ishes unë i nga të smuar ishja. Si nga pamja në teatr, ashtu edhe nga emri ishes. Kjo erdi me ndërmjetësim, si që tha ishja. E mba një mëndë kush ishte shkesi? Janë njërës të afer të mi, është vla ime dhe kunata. Ata ma rekomanduan, ku ishe fjalla që unë do të martosh një, më thanë më pse pret, për e zgjatë ka që shumë, sa shumë pres rastin më të mirë, e rast më të mirë, tha se kjoj rast i pa të paracitit me nuk ka. Edhe ashtu qenë të vërtet, ma paracitit në ishën, i thash unë emërin dëgjuar, ndofta edhe figure parë nga anë ime, po pse jo, ta provoj mjenë që ofse dëshëron ajo. Ta studioj mjëherë. Të trokasim në derë, po u përgjish, të futëm i mrenda, po su përgjish, të s'kemi jo. Dera i thashtëm... Dera që trokitëm në u përgjeqë edhe u taku me ishen, një takim në Volga të Durrësit. Aty nga fillimet e vitit 80, në 81, 82, pasaj u përfundon të gjitha muhabetet, edhe u bëhë fejesa, pasaj martesa, njëra pas tjetërës. Edhe sot jemi të dy si ma mirë. Në ditën më të mirë, mundshme. Po, zonja ishe, që kujton nga ato momente, pasi kishit me vete edhe atë pjesën e famës, të qenurit edhe artiste, qëfar ju tërhoqit të kë bashkëshorti që keni sot në kra? Me thënë drejten të ashi se kur bëhen këto lidhje e këshu, do me thënë me njoj, e njeri është më i qetë, në vetë për të arsyetuar, për të zgjedhë, se nuk e ke atë motivin tjetër të brëndshëm që të shtyne... Atë pasionin. Atë pasionin. Që të verbon, të njohësh... Po, që duhet të kryet, të bërsh pa tjetër. Jo. Unë isha krejtë e qetë në këtashu. Jemi taku jo njerë, po... Nja dy erë jemi taku ati në Volga, edhe me nipin e këti, se unë e kisha kolegë në punë, nipin e këti. Dhe... Këshu për pamjes... Nuk e diskutojshë asë ka qenë gozha djallë, i pamë shumë. Po, më shumë më përqejo këshu biseda. Më duk njeri i pjekur, i zgjuar. Këte pretendimun e kisha. Dojshë atë kisha një shok, një jetë që të... Ti kishte këto cilësi. Ti kishte këto cilësi. Këto kanë qenë kërkesë kryesore. Profesioni i mjekut, i zotrisë, ishte një plus më tepër për të të bërë të sigurt në hapin që do hidhje? Është, si të është një paradoks, unë nuk kam dash mjek. Po pse? Nuk më përqente të mërësha mjek, jo se së përqente profesioni i mjekut, se është një profesion shumë inderuar, që sjellë gëzim tek njerëzit për deri sa përpiqen që ti rikthejnë shëndetin, dhe sa më shëndeshëm njeriu, aq më i gëzuar është, e më i lumtur, po... Nuk e di pse, unë e kisha dhe punën vetë, natyra punës tonë, dyherë në ditë, para dite, mas dite. Edhe mjeku pashtu është, nuk ka orarë. Do të ndjekit smurët në spital, para dite, mas dite. E këshu që e shifësha si një pengesë për familjën e ardhshme. Thojësha do më ridera po me qelës. Edhe, kur i thashon më mësteme, kësot kam vendosë janë feju, po si, dhe ku, qysh, se si kisha thënë atyre të shpis, se sa erë bërsh në një mua betë më përpara, ato e dishin që unë jam shumë e vështirë për të vendosë. Kështu që e pa të ndame, në kur të vendosë, doja them bram. Edhe kur i thash, kështu, po ha, thënë ato ku, si, qysh, tek, thash ato që erë dhe më burhani me dritën e me gëzimin, njerëzit e këti, atë natën shpike, unë, unë kujtova se kanë ardhë për në një punë këshu, se në atë kohë isha dhe deputete, edhe gëzimin e kisha në punë, mos kishin në i problema, në i gjo, dhe i futa në dhomen e pritjes, nuk i prita ku ishin dhe prindrit e mi. Se edhe ato më thanë,
kemi një bisedë. E po bisedë, thash, dashu. Thash ato që erdhën atë natë, thash kishin ardhur për këtë punë. Është vllai Burani, thash. Tham, mama tha, ç'a punon mjek? Mjek, tha. Po ti tha për mjek, hofshë këtu atje më tha, nuk dojshe. E po kështu, thash, sot e kam vendosur, jam feju me një mjek. Që në momentin e parë që e takuat zotrin, vendosët, po, ky është gjysma ime. Jo me një herë, po... Shpejt? Shpejt, po. Dhe nuk bëra gabim. Sigurisht. Ja provojmë. Po, zotria, në momentin që takoj nga afër një artiste cilën e admironte nga ekrani, çfarë ndryshim kishte me atë artistën në ekran? Nuk doli zgënjur. Nuk doli zgënjur? Jo, ishte tamam. Kisha qelluar në shenjë. Vetëm unë e shifsha që ato ditë që takoheshim, kjo kishte shumë emocione. Më shumë se unë. Natyrisht. Normal, se kishte takuar një VIP. Emocionet janë pjesë pandare e njeriu, kupton. Sa kohë ka kaluar që atëre, që nga momenti takimit? Ne na duket sikur jemi në fillim të kësaj kohë. Dakor, ishte përgjigja... Gjithmonë na duket fillimi. Ishte përgjigja e duhur. Nuk ka kohë, nuk matet me kohë. E vërtet. Dhe, sa po kemi filluar historin tuaj, dëshiroj t'ju kthej miqve të panelit për t'i bërë dhe prezantimin zyrtar, sepse po i shoh që duke pasur dhe zonjën këtu, ju duket sikur e din historinë, sikur kanë çfarë të flasin që në fillim të historisë. E po i prezantoj, është zonja Ariana Muçaj, psikologe, pedagogë në Universitetin e Tiranës. Mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma. Artani Mami, aktor i njohur dhe shumë i dashur i skenës shqiptare. Alban Tartari, poet gazetar dhe drejtor i marrëdhënieve me publikun në Eagle Mobile. Mirëmbrëma, mirëserdhët. E sigurt që kemi komente që në fillim. Arjan. Po e marr unë tash, po ja kaloj Tanit, po se gjithmonë na e merr Tani. Ndërkohë më respektoni pak se jam e vetja në panel. Aktorët e kanë atë. Në fakt është shumë bukur, ne gjithmonë kemi dëgjuar histori të cilat fillojnë se si janë njohur me një shikim, me ato ngacmimet e para, dashuria e parë, dhe në këtë rast çuditërisht nuk kemi një të tillë. Por kemi një shkëndi e lindur nga një person i cili ka qenë i njohur nga të dy anët. Dhe është bukur sepse flasim për ato vite në të cilat jo të gjithë dashuroheshin. Dhe pjesa më e madhe e martesave ka qenë ato martesa që quheshin nëpërmjet shkesit. Dhe ishin më të besueshme, sepse individi i cili prezantonte njihte mirë të dyja familjet, si djalin dhe vajzën. Dhe të dyja karakteristikat që bënte për të dy palët ishin pothuajse nga më të mirat. Ai edhe i shtonte nga pak, edhe pse ndoshta nuk ishin të gjitha të vërteta, por ndërkohë riste interesin tek palët për ta njohur njëri tjetrin. Dhe kjo e bënte të këndshme idenë e shkesit dhe larmin që i jepte si ngjyrues këtij shkesi. Vërtet historia duhet të jetë shumë e bukur. Unë jam në pritje të dëgjoj dhe vazhdimin e saj. Bukur. Po, Imami. Ju që keni ardhur këtu, keni ardhur të rregoni historinë tuaj të dashurisë. Ka filluar kur jeni takuar në fillim, dhe kjo është një pyetje fare e sinqertë. Domethënë vlerësimi i parë, vlerësim fizik, sigurisht që ju jeni e bukur do ngeleni të rjetën. Por zotërinë the që ishte i bukur, domethënë vlerësimi fizik është i pari që bëhet. Kur filloi tamam dashuria? Domethënë kur u prekët për herë të parë, kur e shijuat njëri tjetrin, kur e imagjinuat, të themi më mirë. Domethënë një mashkull dhe një femër kur takohen, sidomos kur takohen me qëllim të caktuar, pra të krijojnë familje, filloi dhe fantazojnë si puth, si çfarë ere ka, si do jetë. Që në këtë moment nuk ka mundësi të mos ketë dashuri, nuk ka mundësi të mos jetë, të mos shoqërohet kjo fantazi me një ndjenjë të ngrohtë. Kur filloi tek ju?
doja të dija. Sigurisht, nuk them se filloj me një herë, po me kalimin e kohës, ajo vjen gradualisht, ndoshta edhe pa u kuptuar, për derisa bësh, bëhemi për njëri tjetrin të nevojshëm, të domosdoshëm, për derisa prania e fëmijut për mua dhe e imja për fëmijun nuk është e bezdishme, po është kënaqësi. Këto janë shprehje të dashurisë që lind pastaj gradualisht. Po, Tartari? Mua më duket një rrëfim shumë i sinqertë, pa ato zbukurimet e rastit që të gjithë mundohen ndoshta t'i bëjnë pas një farë kohe për të treguar se sa e mrekullueshme që ishte. Me këtë thjeshtinë tuaj na jepni dhe neve personalisht mua që ndoshta jam në moshën e fëmijëve tuaj që ka bukuri dhe në atë tradicionalen, dhe në njohjen tradicionale, e quajtur me mblesëri apo shkesi apo mund t'i vijnë emra të ndryshëm. Më pëlqeu shumë fakti që përveç anës fizike që normalisht çdo njeri e shikon, ju më tepër si një njeri i fjalës, një aktor i re në atë kohë, keni dhënë rëndësi komunikimit dhe atyre që të thoshte ai. Dhe mendoj se ndonëse janë, si që tha dhe zotëria, që janë dy profesione shumë largë nga njëri tjetri, njëri shëron trupin dhe tjetri shëron shpirtin. Dhe kjo ju ka bashkuar ju. Si që tha dhe Pani, jemi në pritje për të dëgjuar edhe mëtej, që edhe mund të flasim më shumë. Dhe me këto fjalë të Tartarit, do mbyllim këtë pjesë të parë të programit Miq të Dashur për t'i dhënë sa më shumë emocion atyre që po themi. Unë ftoj një këngëtare shumë të mirë të muzikës shqiptare. Megjithëse është e re, ajo ka në arkivin e saj shumë këngë për shkak të zërit shumë të bukur dhe të një interpretimi prej artisteje të vërtet. Zonja Zotrinj, Greta Koçi në Histori Dashurie.
Jemi rikthyer miq të dashur në histori dashurie në pjesën e dytë të programit. Sigurisht me falënderime të përzemërta për ata që mbështesin programin ton, e veçanërisht për sponsorin ton general Eagle Mobile. Faleminderit gjithashtu edhe BKT. Faleminderit nga zemra. Dhe i kthehemi historisë. Unë dua të ri pak asaj ati nga cmimit të tanit me pjesën kur unë djetë vërtet të dëshuruar. Tashi me datë fikse unë s'mund të them. Se edhe me që me datë fikse nuk e maj me ndatën. Por shpejt. Shumë shpejt në bas takimit parë. Shpejt. Sa edhe po të largohesh fëmiju për në Peshkopi, për në i punë në veta, në janë këshu, disa e ndi do kërciste telefoni, o nga Durrësin Peshkopi, o nga Peshkopia në Durrës. Shkonit në post, në për ato kabinat në post? Pa, sigurisht. A ishja me fëmiju në kabinat 3? Pa. Pa. Edhe nga Korça, kur isha unë me qfaqe, edhe se bintet borë gogja, nuk përto isha dilësha, shkojshë në post për me marë fëmiju në telefon. Qëfar kujtoni gjëra interesante nga kjo kohë, nga momentet e filimit, bët një ceremoni fejese, në mënyrë pasaj tradicionale dhe dasmën e gjithka. Po dhe dasmën e. Kanë qënë kohë të bukra, kanë qënë kohë që me të vërtet ju sjeli nostalgji? Sigurisht, me gjithë se unë për shemull dasma ime ka ndollë 3 muaj masim vdiq baba, edhe me gjithë ato të shpistime e organizun dasmën, si që bëhen dasmat, vetëm se unë nuk isha muzikë në dasmën time, për të kompensu atë mungesën time, femio e boni dasmën më të madhe, me shumë muzikë, me shumë alegri, erdi gjithë orkestra e estradës që nuk mund të vinë të ke unë, erdi ke dasma që e boni femio. Edhe ka qenë i dasëm shumë e bukur, me shumë alegri, edhe... Do me thëmë ka qenë një dite veçantë. Sa kohë mbas njohjes ishte dita e martesës? 3 muaj. 3 muaj mbas njohjes? Nuk pritë që imone. Ishte si duket ajo kimia veproj që në momentin e parë. Të dy kishit profesione të cilat kërkonin mbështetjen e partnerit. Edhe një mjek kërkon një mbështetje fort nga partneri, por edhe një artist gjithashtu kërkon një mbështetje shumë të fort nga partneri. Si ishit në këtë kuadër të mbështetjes? E mbështesit njëri tjetrin këshu në njërë të barabart, apo ndo njëherë dikush diçka më shumë tjetrin? Të shi me thanë drejtën, për flasun për këte pikë, se mbështetja ka qenë maj madhe nga femiju për mua. Se unë ja thash dhe njëherë, puna para dite, mas dite, tani e din aktori edhe në shpi do përgatitet, plus nga rkesa e shpi, se kur isha ke mama ime, unë isha rehat, nuk i kisha këto nga rkesat e shpis. Dersa, kur kryo familjen tënde e merë përsi për të gjitha gjërat që do t'i bësh, s'ka më mrapa, as baba, as motra, as vla, as kush. Ishim vetëm në të dy, këshu që femiju mu gjithmonë më kam dimu jashtë zakonisht që unë më spengohem në punën time. Për kundra zim, ka për i kushtë. Dhe në këtë moment, më lejoni të ndërpres fare pak rëfimin tuaj, sepse një telefonat surpriz pret në linjë që të hynë në studio, dhe është një zë shumë i dashur për ju, me siguri e kuptoni, vjen nga largë. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma dhe për shëndetje. Për shëndetje, mirë se erdhe. Jam Rita Agolli, vajza e Femi Agolli dhe ajqe starit, që ju përshëndetë të gjithë dhe nga të në studio për të shëndetë. Telefonata është nga Italia. Pa. Vajza është atje. Gota jo është. Dhe nga sot, prindrit e tu e dashur do të vinë pa viza në Itali. Kjo është një lajmë shumë i bukur, më pëlqenë shumë, sepse nuk ka më kuptim që Shqipëria tjetë ka
kaqë izoluar si që ishte deri sot. Ska për të qënë, sepse nuk e meriton të jetë e tillë. Jemi kaqë të mirë ne. Shpresojmë. Prindrit e tu e dashur... Unë kam kënaqësin, nderin dhe dëshirë të përshëndes prindrit e mi në përmjet linjës, publikisht, jo se unë nuk i përshëndes nga ana ime, në intimitetin familjen tonë, po dua t'i them në mënyrë plateale që i dashuroj dhe i dua shumë. Edhe ata, me siguri, kanë për të të thënë diçka? Po. Unë po dëgjoj, e, mami? E di shpirë që po dëgjon. Luli, në dhe shumë knajsi me pranin tate në këte emision. Ti e shpirë, ti zemra, gjithë që ka e ajo. Falemi. Në pot më të kisi t'ju, nuk do t'i isha unë, në rrasë të parë. Pot më kisi t'edukuar me dashurin, me sinceritetin, unë nuk do isha ajo që jam sot, që jap kajtë dashurie dhe të njëve të njëve, dhe familje të ime. E dashur Luli. Urdëra. Sa ko ke pa i parë prindrit? E jo, unë isha në gusht. Unë me prindrit e mi shifemi se prindrit e mi vinë gjdo vitë, unë vinë në Shqipëri, kështë që nuk jemi shumë distantë neve. Edhe pëse jemi largë, deti në largonë, po afrimin e kemi dhe shifemi shpesh. Deti si shtë largonë edhe të afronë, dashur. Kur është takimi juaj i radhës? Sepse gjithmonë prindrit... Në momentin që fëmijën e kanë diku largë, pyesin edhe në qovë se e kanë takuar sot dhe ka kaluar vetëm një dit nga i takim, ata thonë, kur është prap nesër, kur do takohemi prap në vajzën ose me djallë? Normale. Kur është takimi jua i rrasë? I ka largësia këto, edhe i ka edhe Livia prindi fëmija, fëmija prindin. është gjaku, që nuk të manë largë, edhe se e largë. Edhe dashuria mbi të gjitha. Mbi të gjitha, se pa dashuri nuk ka jetë. E vërtet. E dashur na emocionove të gjithve. O, faleminderit, ishte kënaqësi për mua kjo ndërhyrje në transmisionin tuaj. Faleminderit, do jeshe mirëpritur edhe për të rëfyer historinë tënde të dashurisë. Faleminderit shumë, faleminderit. Uroj gjithë mirat, mami, babi, ju fut shumë, ju dua shumë. Faleminderit. Edhe ishte në një moment shumë bukur të rëfimit për të shtuar emocionin. Ju pytet kur do kemi rallën e takimit. Ne rallën e takimit kismet, kur themi ne, do ta kemi në prill, se vajza e vajzës, 7 vjeqe, e kanë angazhuar në një film atje në Itali. O, sa bukur, i njaka gjyshës, më duke. E ka pas vërtet një rol shumë të bukur, të rëndësishëm, dhe filmi do t'jepet në prill. Premjera. Në ceremonin e filmi, dhënjes e premjeres, dhe shkojmë ne. Kjushin ka një lajmë shumë i bugur. Doktor Femiu, zonja ka humor, është natyr me humor, me batut? Në përgjithësi, në jetën e përgjithëve, ishë është njëri i dashur. E shprehë këtë. Në çdo aspekt të jetës. Pra, du të them që spikat humori edhe njetë një përdi. Naturisht, skeqe dhe kuplete nuk luë në familje, por... Pa, sigurisht. Mua betin e përshkon humori. Sigurisht, nuk mungon humori. Një natë për shemull, kur kishim në qfaqen e një material, ku kritikojshim ato prodhimet pa cilësit një zhgomës, bërshin disa lodra për kalamaj, fiq-fiqe. Edhe ajo rekuizitjeri ajon kishte blej disa nga këto fiq-fiqet për t'i nxjerë në skenë, dhe që për të treguar që ishin pa cilësi, ja hipqin atë pipsin. Edhe unë i thema saj, verat lutem, thash, ma jep një pips sonë të tabinesë. Po, thamere, e mora pipsin në shpion, dhe hëngrëm darkë, i thash Femiut, unë po shkoj që shtrijem se jam e lodhur. Shkovo u shtriva, fika dhe dritën a bazhuri, gjoja më kishe zëngjumi. Edhe po priqa që t'vinë të Femiu. Erdi dhe kjo ra me fjetë, unë bëjshak shumë, mesha frimë kësho.
me tregu se më ka zënë gjumi i thellë. Thellë, po. Edhe sa dhe ky mu duk sikur u vendos, domethënë u qetësu në shtrat, unë mora piptin me kujdes, një të fut në gojë, edhe verse kur fillovon të i fry piptit, a i bënda gëngë, të u qysh për të shkri. Ishe, tha, që ke, tha, unë njit në zdita dhe u qova këti unë me pipt në gojë. Tha, ti e fare kalamat. Do me thënë, këto loj skenash edhe në shpi nuk kanë munguar, doktor? Nuk është e pare dhe e fundit kjo. Ka plot të tjera. Ka, dhe gjëra të tjera. E bukur. Shiko, jo vetëm unë. Se njerëzit e këti i thojnë, dhe mjutë, kështu e majnë për njëri shumë serios dhe shumë ashtu e një qikë të rëndë. Po së është ashtu, në fakt. Edhe femiu ka dhe femiu shumë humor në vetë vete. Dhe kur në biseda, kështu, se humori duhet vi, natyrshëm që ta bësh. Edhe, thënë, femi ke morë nga ishi ati. Po në fakt së është vërtet, femiu e ka vetë humorin në vetë vete. Se femiu, jo vetëm kështu thjesht mjek, femiu është edhe tip artistik. Femiu edhe shkrun. Bukur. Po, edhe kështu që kemi disa gjëra shumë të përbashkëta vërtet. Që ju mbajnë kaq shumë të lidhë. Më falni tani, me qenë se na kujtoj të shkrujt me nishja, unë edhe vargëzojnë qik edhe me që është momenti do të them një tre strofa gjithsej. O, sa bukur, e keni shkruajtur juve të ta? E kam shkruajtur unë, po. Një minutë të një Ta shi, si qdo familje dhe ne kena momente që këshu. Debati? Debati. Po ma shumë shkaktari debati t'ja mund. Po pse? Pse? Do t'a them ta shi ashtu si është. Unë shpinteme jam rritë shumë e për gdhelun. Me shumë gjëra këshu. Tërhaqme. Me pekule. Këtu ke femiju, që ka marrë. Ke shpijare që kemi ndërtuam, që ndërtuam, sigurisht që unë ndjesha atë lodhjen e këto macaroshin dhe... Sëpse e pa mësuar. Po, edhe unë nga ajo lodhja i me shpesher fapen nga cmojsha këte. Edhe desha ta detyrojsha që të ndzehesh kë. Kur ndzehet kë unë pushoj. Mësish. Pa, duhe këte. E bugur. Unë pushoj, jo nga frika se zditia përgjigje, për nuk du pasaj të ashtoj mua betin më tutje, se fjalla në gjerë fjallën dhe që kuptim ka pasaj që ne të grindemi seriosisht. Edhe pushoj dhe rije heshtë. Kjo e kupton atë që unë jam si e zemrume, edhe një dit më kishe bo këto vargjet. A, e bukur. Kjo ishte një paranteze bukur asaj që do të gjojmë. Para se të ledzoj vargjet për ishen, do të them një strof vargje për mua. Që më takon mua. Që do t'ju sikikon të vetën e vetë. Me falni të një, e sigurisht. Bukur. Unë të një vinë nga Peshkopije në Durës. Neve në përgjithsi, Peshkopija, Kuksi, Puka, Malësia, Shkodës, që uemi malësorë. Bile në etiketojnë nga në njerë Gabi Mishë edhe Malok. Në thonë. Ti e maj mirë. Ne si jemi për aty në Malokvet. Neve, unë jam nga Maqëllara. Jemi malësorë, ma të shtruar, jemi ma fushorë. Jeni fushorë, nuk jemi. Me gjitha të onë... Përfitojmë nga rastit të përshëndesim sonte nga histori dëshurie gjithë malësorët. Pa tjetër. Përshëndetje të përzemër ta. Unë për të dalat, je ke kjo pikpamje, dhe me da që sundon tek fusharakët, tek fusha, Durësi e Shajan, i kam shkujt këtë varkë për mua. A shpërsin që me dha mali, s'mun të heqë me një të fshirë, hiqë ma ti të marë të djalli, dal nga dalë se je e mirë. Shumë e bugur. Në 70 vjetorin e ishës që e festuam këtë vit, unë i përishem nga shumë vargje, dy kam heqër vetëm, edhe i kam thanë këshu. 70 vite s'janë pak, duke ti nuk i ke ndjerë, i ke ngranë si ja prakë, ta një kërkon vitet të tjerë. I të ngrasi ja prakë. Bravo. Realisht i zonja ishe, në shdo pun, në shdo veprim, duke si një dalëndyshe, gjithmonë në fluturim.
Dhe nuk ndalon këtu doktori me surprizat, zonja Aisha. Sepse kam bledhur pjesë të arkivës tënde. Nuk di numur të të them sa vjeçare në skenë dhe në pak momente të ftoj të ndjekim së bashku këto vite në skenë, këto vite suksesi që bashkëshorti jot na i dërzoi që ne të përgatisnim një material që edhe për ne, edhe për shikuesin, po edhe për ju ka për të qenë emocionues. Ju ftoj ta ndjekim bashkë. Find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Me siguri duhet ndjehesh mirë që ke një gjë të bukur, ke jetën tënde në dorë, për sa i përket anës profesionale. Ndjehem shumë mirë. E kam pas një jetë të plot, të mbushur artistike. Kam ndjerë knajsin e punës time. Edhe këte knajsi nuk kanë munguar të më shprejnë spektatorët e mi të dashur, të gjithë qyteteve Shqipërisë. Nuk di si t'ja shpërblej gjitha dashuri që ata të regojnë ndaj meje. Po, puna ime si e gjitha aktorëve të tjerë është një pasion. Edhe jam mundu që këtë pasionin tim ta realizoj sa më mirë. Gjithë ëndrën time ta realizoj ashtu si kam dashur. Dhe edhe tashi në këtë mosh, që ai më numëroi 70 kokrat e viteve. Unë e kam plot me aktivitet. Tashi punoj edhe për të rritur, por më shumë punoj për fëmijët. Këtë e kam bërë me qëllim, në radhë parë se unë kam shumë dëshirë të punoj për fëmijët, se më vetë lexoj për botën e fëmijëve, më vetë të përgatitem për fëmijët, më vetë të jap kënaqësi fëmijëve dhe të marr dashurinë nga fëmijët. Dhe ajo që është më kryesorja, dua të mbetem dhe ke ky bres që po rritet, se koha do të bëj punën e vetë, po ashtu si më duan, më respektojnë këto brezat e tanishëm që janë të rritur, ashtu duat më kujtojnë brezat e vegjel që po rritën. Bukur. Dhe në këto momente të bukura, të një rëfimi të sinqert, të një rëfimi të një artiste jetë madhe të skenës dhe humorit shqiptar, dhe të një mjeku që në krahun e ti kam bajtur për herë ngrohtë këtë artiste të bukur, më lejoni që në emër të një mbështetësi të rëndësishëm të programit ton, t'ju dhuroj diçka simbolike. Dhe është miq të dashur dyqani Premium, tek Libri Universitar, kur zëllitin orat dhe bijuterit, që me zemër gjerësi si për herë, ofron për çiftet tona ato dhurata që gjithë se cili nga ju mund të dëshiroj të ketë edhe pse jo në këtë ditë festash, i gjenë tek Premium. I zbulojmë së bashku. Dhe jam... është një dhuratë simbolike për një artiste të madhe. Faleminderit shumë. Të shko ka dhe me xhaketën kjo sot? Që po s'më shkoj mu, do i shkoj unë asaj. Shumë e bukur, vërtet. Dhe për doktorin, një orë bukur që do shërbej thjesht për të zbukuruar duart tuaja, duart e mjekut, ato duart të shenjta për gjithë ne dhe duart e artistes. Faleminderit shumë.
Më një buqetën me lule, por zonjën Aisha. Personalisht. Faleminderit. Të uroj jetë të gjatë, plot energji dhe plot pasion, sepse skenës i duen Aishet. Faleminderit shumë dhe ju uroj sukses, e gëzuar dhe gjithmonë paqe ditë të bukura në jetën tuaj. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit doktor. Ishte kënaqësi prezenca juaj në studio, ishit një model i vlefshëm për programin tonë. Atëherë për cilin këto momente miq të dashur edhe një herë me zërin e bukur të këngëtares së re Greta Koçi. Faleminderit çiftit. Edhe këtë herë